Në ditën e dytë të vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Bienalen e Arkitekturës së Chicagos, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, prezantoi para arkitektëve dhe urbanistëve pjesëmarrës disa nga projektet më të rëndësishme që do të realizohen në kryeqytetin shqiptar. Mbas Pallatit të Kulturës ne do të vazhdojmë me stacionin e autobusëve. Do të jetë një stacion autobusësh që eliminon gjithë stacionet rreth Unazës vogël dhe i sjell në një pikë të vetme, pra për ta koncentruar aty kryqëzimin e rrugëve të autobusëve në Tiranë. Ne kemi shtuar flotën në mbi 300 autobus tani për gjithë Tiranën dhe mbi 25 linja. Sa i përket zhvillimit të një plani rregullues për lumin e lanës, kryebashkiaku sqaroi se aktualisht ka nisur puna për hartimin e një projekti në bashkëpunim dhe me qeverinë japoneze për të eliminuar derdhin e urave të zeza. Momentalisht jemi duke bërë një projekt me qeverinë japoneze, e cila vendos gjithë kanalizimet e zeza në një kolektor që e shmang nga derdhja në lanë. Në një farë mënyrë, lana ishte kthyer në kolektorin natural të Tiranës. Pjesë e planit të përgjithshëm vendorësh dhe ndërtimi i pyllit orbital, që sikurse tha kryebashkiaku, synon mbjelljen e 2 milion pemëve të reja deri në vitin 2030. Pylli orbital është plan shumë ambicioz dhe fillojmë që këtë dimër dhe do duhet që çdo vit mbjellim rreth 100.000 pemë që të mbajmë këtë ritëm deri në vitin 2030. Kryebashkiaku i Tiranës zhvilloi dhe një takim me komunitetin shqiptar që jeton në Chicago, me të cilët bisedoi rreth transformimit që ka pësuar Tirana, si dhe mundësinë e bashkëpunimit dhe rritjes të kontributit të emigrantëve shqiptar në ekonominë shqiptare.